Në orët e parë të mëngjesit të sotëm një sasi lëndplasëse është vendosur në automjetit dhe një efektiv i policie në Shkodër. Sipas informacioneve policore, ngjarja ka ndodhur rreth orës 4 në lagjën Tepet të qytetit. Automjeti i 59 vjeçarit Kastriot Selimaj, polici rrugor në DVP Shkodër, ishte i parkuar në oborrin e banesës, teksa lënda plasë është vendosur tek goma pas me automjetit. Si pasojë është dëmtuar pjesërisht automjeti. Në vendngjarje ka shkuar forcat e policisë, të cilat vijojnë kontrollin në zonë.